Mbrëmë në Top Story. E pra, do jemi në dy pjesë të këtij Top Story, pjesa e dytë pas kësaj të parës që ju u lajmëruat nga dhe u njoftuat nga inserti hyrës, do të jetë spaku dhe politika. Por, ishte pa evitueshme të mos trajtonim këtë që është sot, le të themi, fokusi i të gjitha medjave dhe i vëmendjeve të tërhequra, sa i përket ngjarjeve me Princ Lekën dhe Elia Zaharia. Ka pasur qëndrime nga më të ndryshmet edhe roli medias ne nisëm me profesionalizëm, mendoj unë, që në fillim në insertin për treguar që media kudo në cilat do vënde monarkike të botës dhe ato perëndimore nuk ka pasur asnjë moment që ta ketë, le të themi, kursyer vëmendjen dhe në momente që vetë media mund ketë analizuar dhe kritikuar veten, duhej më shumë a duhej më pak kjo vëmendje. Po një gjë mund ta shpjegoj disi arsyen se përse familjet mbretërore janë në këtë fokus, sepse gjithçka që ato kanë lapidar dhe kanë të paprekshme është sjellja e tyre. Mënyra si sillen, protokolli me cilin paraqiten shoqëri, veshja e tyre, imazhi i tyre, lëvizjet e tyre, gestikulacionet e tyre, sjellja verbale e tyre, drejtimi tek njëri tjetri, distancat fizike që janë protokolle shumë specifike sa i përket familjeve mbretërore që trashëgojnë një lloj elitizmi dhe një lloj aristokracie e cila duhet si një prall në ditët e sotme. Dhe kam bindjen që shumë shqiptar kur kanë parë dasmën e Elias dhe Lekës kanë ndërruar disi që të kenë këtë lloj aristokracie në Shqipërinë tonë që elita të tilla ka pasur pak dhe janë gjysmë, le të themi, të certifikuara si të tilla. E ngjarja e djeshme që ka marrë gjithë vëmendjen e mediave sigurisht ka të bëjë me atë që jo se kjo nuk ndodh në popullat, jo se kjo nuk ndodh në qytetarët zakonshëm, jo se sherret apo çështjet e tilla janë të panjohura, por goditja e madhe është kur ndodh në nivel të tillë, në familje të tilla dhe në një dimension në cilin bie ëndra, bie idealja, bie utopikja, që në fakt është i vetmi lapidar që sot mbajnë ish monarkitë dhe familjet mbretërore. Për këtë, në këtë panel të parë, kam kënaqësinë të kem në studio Monika Stafon, ke shkruar Monik për këtë çështje dhe ndoshta paksa dhe për këtë rënje në idealit me emocioni i parë që përjetova ishte trishtimi. Trishtim, po. Nuk dua të analizoj personazhet në video, por ajo që më bëri përshtypje ishte fotografia e Geraldinës, të cilën ne e kemi të parën grua elitare që erdhi në një Shqipëri të zymt dhe të mirë në 1938-ën me atë fisnikërinë, nobilitetin, me atë dritën e vetë në një vend, le të themi, të izoluar, të varfër, që po përpishej të ecte drejt Oksidentit, drejt perëndimit. Dhe pjesa tjetër pasaj ishte një gjë shqiptare, tipike. Ne nuk duhet harrojmë dhe juve edhe e bët analizëm paka shumë që këto familjet mbretërore tani nuk janë më si dikur që kur Lady Diana detyroi familjen mbretërore të njëjtë divorcin, që deri në 96-ën ishte ajo familja e bukur, me rregullat, me protokollin zyrtar, nuk njihte halle, probleme, ndërkohë që ajo ishte një familje si gjithë tjerat. Aty banoi njerëz si Diana, si ne, si jeta gënon njësoj. Por protokolli i domosdoshëm për mbajtjen e asaj trashëgimie është që çfarë ndodh brenda duhet të jetë shumë mirë dhe hermetikisht e ruajtur brenda dhe natyra njerëzore duhet të shfaq në ato nivele më të mirën e saj, më të arrirën e saj, më të lartën e saj. Kjo i mban ato të qenurit monarkike dhe prallore. Anila Hoxha, mirë mbroma, ne si që të kam këtu, do të pyes për disa detaje, aj sa ti do gjykosh etike për të thënë, unë di që gazetarët, sidomos ju, keni informacione për rrethanat, le të themi, nëse ti gjykon që disa gjëra që janë krejtësisht personale të tyre të mos thuan, është në diskrecionin tënd, ne i kemi informacione, do të pyes edhe për element të gjykatës, edhe si janë paraqitur dhe si janë trajtuar çështjet në gjykatë. Lorenz Vengjeli, mirë mbroma, kënaqësi që të kam këtu. Murat Basha, mirë mbroma, kënaqësi që të kam në studio. Për herë të parë në Top Story, ish këshilltar i oborrit mbretëror. I mbretit Leka. Nga 2002 deri në 2010. 2010 deri kur ndroi jetë. Deri kur ndroi jetë. Më pas do të vi më një herë te ty, do të pyes se ç'ndodhi më pas. Ilir Babaramo, mirëmbroma, kënaqësi. Ervin Karamuço, mirëmbroma, kënaqësi. Mund ta nisë me ty Murat? U nga buron së pari le të themi atashimi jot me familjen mbretërore.
më thjesht i origjinës. Mm-hmm. Pa shku larg ke katër breza po vike im gjysh. Im gjysh ka qen pranë mbretit Zog, ushtarak i lart, nën komandant i gardës, komandant i shkollës gjendarmerisë etj etj etj. Luftëtar i 7 prillit, pushkatu nga komunistët, baba im po ashtu vazhdoi rrugën e tij, dyer i burgos politik, un vazhdova rrugën e tyre edhe u largova nga Shqipëria në 90-ën. Jam taku me mbretin në 91-shin, me 17 mars, kur erdi për të vizituar, unë isha në Itali në ko, kampet e refugjatëve, dhe nga në ditë, si jemi ndarë më, me përjashtim të kove që a i jeton të në Johannesburg, po unë kam shkuar disa herë dhe atje, aty kam njofë Prince Lekën, për e parë, e kam pa dhe njërë në Paris, po ishte pak kohë, miles, kur foli zonja Stafa për dritë, për mbretëshën Gerardin, Ismail Kadere, kur taku me mbretin në 91-shin në Paris, u taku dhe me mbretëshën Gerardin, këtë i tha, ma habit në najua, i tha, ka shumë dritë në fëtyrën e saj. Njëtë në shprej, ka thënë. Edhe, kam shku jam taku me Prince Lekën në Afrikë, po ju tërgoj një detaj, që në 98-ën, në Johannesburg, ose 96-ën, më falë të shi, a i kishtë një, në dhomën e ti, një tabel zez, ku kishte e shkuar shumë për UÇK-n. Mm-hmm. Dhe kishte debate me mbretin Lekë, thoshte duhet shkoj ushtar, luftëtar UÇK-s. Ai thoshte po ti je 17 vjeç, po unë dita vërdo armën, ti ma ke mësuar. Ja Biles, thoshte mua dilnim atje se ata kanë pas një obor shumë të madh. Një 10.000 metra katror në shpinën e tyre në Johannesburg. Dolim atje, unë ditë shti, thoshte, ditë unë do të luftoj për Kosovën, për Shqipërinë. Qeshnim që në atë kohë. E kam ndjekur princin, kam kur erdhi në Shqipëri në 2002-shin kam qenë me ta. Am fal, edhe në 97 kur erdhi për referendumin Lenci dhe Baba Ramo i mbajnë mend, kam qenë krah ti. Janë fotot, i mbajnë mend. Po ti je pak më i re prandaj. Edhe në 2002-shin pastaj kur erdhi familja mbretërore, nuk jam ndar, kam qenë për ditë gjithkohon krah mbretit dhe princ Lekës. Si që kërkove zonjushës, ka disa gjë, jo. Pa tjetër, brënda të gjithë etikës të në qarë, një mardhënja jo të ja personale, dhe, me ta... Atë që ja lënë nderi një burri, ose njeri, unë do të them, po atë ku nuk mund të shkel asë moralin, asë nderin, asë kujtë. Në 2010, në basi ndroj jetë mbreti Leka, ndoshta një muaj ose, nuk ditë të them, po jo më shumë se një muaj e gjysë, shkova, takova princin dhe i thash, ishte bashkë me bashkëshorte, fejuar në atë kohë, i thash, unë dihet çfarë roli kam pas këtu. Kam qenë këshitar i mbretit Leka. Me aq pak sa kam ditur unë, nuk e di njoftorit e mia, po të paktën shpirtin dhe nderin i kam vënë shërbim të atij.